Presidenti i sapo zgjedhur Ilir Meta ka deklaruar se duke filluar nga dita e nesërme do të nisë takimet me liderët e opozitës për të zgjedhur krizën politike dhe për të marrë pjesë në zgjedhje. Meta është shprehur se që nga dita e sotme do të largohet nga posti drejtues i Lëvizjes Socialiste për Integrim, ndërsa sekretar kuvendi do të qëndrojë deri në seancën e fundit. Nga nesër Ilir Meta nuk do të jetë më në drejtimin e Lëvizjes Socialiste për Integrim, por të gjitha funksionet do t'ia kaloj Petrit Vasilit, aktualisht nënkryetari kësaj partie. Gjatë një konference për shtyp, Meta para ditën e sotme ka për të ditur dhe emrat e përzgjedhur për deputet. Në kryet listës për Tiranën është Klajda Gjosha, ministri i Integrimit, kryetari Lëvizjes Gruas për Integrim. Numri 2 të listës është Kedi Mehmetaj, në nënkryetare e Lëvizjes Socialiste për Integrim. Numri 3 në këtë listë është Floida Karpaçi. Numri 4 është Endrit Brembllari. Numri 5 do duhet të ishte Ilir Meta, i cili nuk kanë dhënë dot, ndaj do të jetë figura kryesore politike e LSI-së në këtë listë, kryetari i grupit parlamentar Luan Rama. Numri 6 është Klevi Pojana. Numri 7 është Ardi Çela, numri 8 është Erona Bigja, numri 9 është Ylli Sheu, numri 10 është Edmond Rushi, numri 11 është Ralf Gjoni, numri 12 është Rea Kotani, numri 13 është Adela Karapici. Ditën e mërkurë do të mbledhet konventa kombëtare e LSI-s në mënyrë që të zgjedh kryetarin e ri dhe zëvendës kryetarin e ri. I pyetur nëse ai do të ishte akoma i gatshëm për një takim me kreun opozitës Lulzim Basha, Meta u shpreh se ai është gjithmonë i gatshëm për të takuar kreun opozitës. Në çdo rast që Partia Demokratike është e vullnetshme për të qëndruar marrëveshjes dhe propozimeve të bëra dhe nga përfaqësuesit e PP-s dhe të Parlamentit Evropian, unë do të bëj çdo gjë që ajo të implementohet. Kjo marrëveshje ka disa ditë që është të ofruar apo projekt marveshja, themi më mirë, shpresojmë të ketë vullnet, këtë reflektim, ajo të konkretizohet, vëndit të hynë një proces mëse normal, kjo është angazhimi im sot edhe më shumë se sa dje. Ilir Meta nuk do tjetë më kryetari Lëvizjes Socialiste për Integrim, pasi vetëm një ditë më parë, a ishte emri i vetëm, i cili arriti të merrte 87 vota për të zgjedhur presidenti i Republikës, post që do të marrë në datën 24 korrik.